Koreografi më i njohur, pedagog i cili për shumë vite ka nxjerr breza dhe talente duke i zhvilluar ato, është miku ynë Arjan Sopniqi. Mirë se erdhe. Kënaqësi që të kam në studio sot. Mirë se që erdhe. Me një tjetër status në fakt, prej disa kohësh, duke qenë se puna jote lidhet me Bashkinë e Tiranës apo jo drejtor në zyrën e rekreacionit, ku shumë projekte, shumë punë vlojnë aty apo jo. Normalisht tash jam me një punë tjetër, punoj në Bashkinë e Tiranës, në agjencinë e parqeve dhe rekreacionit. Është një agjenci e ngritur rishtazi. E cila merret me gjithë merret, domethënë, me pjesën e gjelbër të qytetit dhe kjo pjesë e gjelbër të jetë sa më atraktive, sa më e prekshme, sa më e akseptueshme për njerëzit. Pra një motiv më shumë për të ardhur, për ta prekur këtë pjesë, për të përfituar nga ky gjelbërim dhe i krijon dhe mundësira dhe kushtet tjera që çdo të kënaqet, domethënë, larg një luftë depresionit. Arjan, më duket sikur lidhet shumë me natyrën tënde dhe jo rastësisht je në krye të kësaj gjësi rekreacioni. Pra, duke krijuar gjithë kohës, ka një lloj adrenaline brenda që ndjek ritmin tënd, po themi artistik. Shiko, kjo u kriju një agjenci e cila ishte në provë shumë të madhe. Dhe gjithmonë një gjë e marrë nga diku tjetër, diku e përkthyer, diku e përkthyer, por kur vjen gjitha përshtatës, për shkakun në Shqipëri, si çdo gjë, domethënë sigur dhe një ligj kështu, ligj të këtyre shkencave ekstrakte, se çka këtu në këtë vendin tonë që e përkthen ti, po gjithmonë dhe kur ai thotë që 2 dhe 2 bëjnë 4, se ç'dil 4 i çere, 4 i gjys, 3 në 10. Ka një gjë këtu që nuk ashtu. Edhe këtu kështu ishte. Një gjë kështu formale, por në një realitet komplet ndryshe. Por unë di të them që mbas një viti që unë u bëra një vit që punoj atje. Mbas një viti në qytetin ton ka ndodhur 241 aktivitete outdoor. Outdoor kryesisht, indoor më pak, sepse janë marrë të tjerët. Po 240 aktivitete. Nëse ne i përpjestojmë këto, ky është një rekord për Bashkinë e Tiranës. Në 365 ditë, 240 ditë e një ditë kanë qenë aktivitete. Pra shumë pak pushim nga ditët e vitit. Po sigurisht, domethënë sepse llogaritë që ato janë gjithë outdoor, janë gjithë llogaritë ditët me shi që ka Tirana. Po, natyrisht. Llogaritë ato pjesën e tmerrshme të vapës që ka Tirana që është e pamundur që dhe ne aty penetronim, domethënë, duke ndërtuar gjendën forma. Dhe nuk di nëse ka ndodhur ndonjëherë në Tiranë. Nëse ndodh diku tjetër, kaq me kaq. Dhe t'ju them dhe historinë e fondeve, pastaj që do thoni. Tash ti duhet çojë, duhet ikësh dhe do çuditesh. Domethënë, e gjitha kjo ka ndodhur vetëm me po ju jap një shembull që mos ju japsi shifra sepse janë shumë qesharake. U bë festivali i për etnofolku i parë në Tiranë, në muajin shtator. Morën pjesë 900 artistë. Dhe kostoja një, mbas 5 ditëve, dhe më që u bë ajo rezumeja, shpenzimi ishte 900 sanduic, kostoja 900 sanduicve, dhe një shishe uj për person, e marrë të shumica. Imagina, do me thënë. Do me thënë, kjo është filozofia. Shikon, nuk është puna se këtu ne se abuzot, se të kush mund të thotë që abuzot, jo. Ne jemi të qartë dhe në momentet e para kur komunikojmë, do të thonë me ato që sepse ne ofrojmë, ne ngacmojmë, ne i krijojmë kushte të tretëve për të ardhur për të performuar dhe për të bërë diçka në park, outdoor, në përulisht, kudo që të jetë. Nuk është se ne i bëjmë, se unë kërcej prapë dhe kam një grup që ato njerëz që unë kam, po të gjithë janë si një është krijuar si një brigadë sulmi që gjithë rendin që çdo park, çdo hapësirë, çdo hapësirë gjë. Ne të jetë gjithmonë aktive që do të thonë kushdo që të shkojë mos mërzit. Për shembull, unë do t'ju bëj vetëm një shembull dhe ju liçeni artificial është i prekshëm. Ai se thosh gjestohet nga agjencia e parqeve dhe rekreacionit. Të gjithë thonë dhe absolutisht që kështu ndodh që përpara ka pasi natyrisht ai është parki që do të thonë që ka ekzistuar parku më i madh i Tiranës. Dhe të gjithë njerëzit e shikonin prejen ose qetësinë e tyre në liçen artificial. Edhe para 2 vjetësh. Po. Kështu s'kam lidhje me politikë, domethënë nuk mos ke kuptuar. Jo, nuk flas për gjëra artistike, që të jemi të qartë, duke. Dhe para 2 vjetësh aty ti futeshe atje dhe i friguar totalisht sepse
çdo gjë nuk duke këtu dhe aty, dhe më thënë, asin lej filozofie në ndërtimin e një hapsire të blerë, por dhe nëse ato vendosin që njerëzit shkonin të smurët, në pamin e parë të kryon të bindin si një park dhe bresif. Sëpse, gjithë parqet dhe përbot janë shumë atraktive. Dhe të ashtirë, po që ka ndodhë këti qeni? Ne, bas 20 vjetë, ashtu i rënuar si që është, ne ngritëm, dhe më thëmë, filluam të vëmë prizat e para për të bërë aktivitetet e amfiteatri. Po që ne i bëm një vit ashtu vështirë, po që mund të kalon dhe në një nga këto insektet, në një nga këto gjërat, bari, pastronim, e lyenim ashtu, i bëmë me kap, me këllqere, po që fitoj të atëri, fitoj që rranë në ndjesin e njerëzve dhe për 10 dit ajo fillon rekonstruksionin, bët ultramodern, si në Verona. Pra jafton të kesh vëmëndi se forma alternative për ta gjallëruar gjithë, apo nuk të shepa mundur? Në atë rikjenu që vini me shishe, sëpse ajo pjesa e shishe zë da jithë që në togur, parosh, të shi ka ujnë e ke aty që është futur uj, nga që nga tualej dhe që dhe themë, shdo gjë është e perceptuar, e konceptuar, është pastruar liqene, dhe që qarisje ka i liqene, dhe një, sëpse janë këthyre shpendët. Dhe ishe këtu të regojë? Ishte 6 vjetë, 7 vjetë, që nuk ure asgjë, nuk vindë. Do më thonë, jo njerëzit që ishë në depresion. Dhe, sigurisht, jo vetëm këtu, për në të gjitha këto parqe dhe Tiranës, dhe pedonare, dhe gjitha këto, neve mundohemi që darkave, drekave, festave, t'jemi në pararoj për të argëtuar njerëzit, dhe besoj se Tirana është diçka më ndryshe. Besoj se Tirana, sikur, është bërë më e dashu që njerëzit, edhe nëse janë pa destinacion, janë disa pika që janë gjithmonë, që tashmë kanë kryuar traditën, dhe shkojnë ndjekin. Ti për më të liqeni një nga pikat që ne kemi me shumë e rakës është e vetëmi a i gjelbëruar edhe ku mund të posh qoftë për aktivitetet personale. Po fushat e reja i keni parë që janë bërë bërë shumë dhe atje, nëse ti shkojnë, dhe para 4 ditës kishim yoga. Dhe 60 të rinjë, vendosën atë në rëndjash me projektorë, me kështë, fantastike. Dhe thënë, është bërë një gjithë, do të lozësh, do të argëtojsh, do të tjesh, do të në qëtësin tënde poetike, e kja të, do të marrë një vargë, e kja të, do të qovë një, dhe thënë, nuk ka qenë kështë. Ne jemi rritur aty, dhe unë kam shpinë aty, nuk ka qenë kështë. Që e di shumë mirë se si ka qenë procesi i zhvillimit të këture vëndeve. Me gjitha të ti thënë në fillim që ishte një sfit. Në vetë vete, krimi i kësaj agjensie, ka kaluar një vit tashmë, dhe besoj njeni të lumtur që i keni sfiduar ata skeptikët. Shiko, unë kam një drejtor që e kam shok fakulteti. Që tu njetë fryma e mire bashkëpunime, dhe më të. Që është artist, Blendi Gonxha. Blendi Gonxha është personaj që njifet që kësaj Shqipërie ka dhënë shumë dhe ka marrë shumë pak. Aja është pjesa që tronditi historinë demokracisë në Shqipërie. Aja është pjesa që ne gjithë fshieshim gjatë kohës kër ishim studenta, kurse kjo të ditë dhe thoshtë dhe aji zdo natë përfundon dhe më polici, netusi, andi. Një ka natura dhe guzim shmanë. Por ishte në bindje, nuk është i marrë. Me shumë, dhe sa eri them të gjithëve i them, përveç se mirësisë që më bërim unë në një moment shumë të keqit dhe stime, që ajo është personale dhe këto që unë them, aji nuk ka nevojt këtë them, por du të ati një qytetit tërë. Është një nga administratorët më të mirë që i ka Shqipëria. Dhe këtë po e them, që ati se kam thona si njerë, të ne takojme dhe këshu, por nëse Shqipëria jonë do kishtë 10 administratorët, si Blendi Gonxha, këj vënd do kishtë shpresë. Për këtë shkurëtër, se të mëndosh që po një vit po plasim... Do kishtë shpresë, besoni këto. Unë kam punu me loj-loj, me loj-loj. Unë përshkoj 50 vjeqë, dikur vija me flotë, ka qurella, pasaj u zverdhën, dhe që po zbardhën, e kështu me ra. Po ka një procese të jetës, do më të. Sigurisht, sigurisht, se përstit gjithë, se gjithë. Po du të them që vëndon që kam... Por skrupulos në administrim si kjoj buri, nuk ndodhë. Kam bajtur dhe... Kjoj kam bajtur një mëgatar pa mëkate, se përti këte e njofë... Dhe kure shikon se që farë ritmi kam. Se qëfarë, se si ri historisët se gjelbrimit dhe Tiranës, është një që të dhje madhe. Darim për shumë një ditë dhe themu, ishim keri qenë shumë e bugur kjo dhe, unë gjithmonë që të dy bashu, po dhe shumë nga to gënjarë. Po së disti për të pare dhe ndryshimet. Edhe, dalon një, a, tha, ishim bure grodhe, a, po prandaj, tha,
Andaj tha, kanë ndryshuar tha liçeni, sa të shkojmë, sepse dy artista drejtojnë tha gjithë këtë historinë e parqeve. Edhe më Arjan tha si përfundum tha, përfundum në një ndërmarrje komunale të dy gjitha shkollë që i tha shumë plak, nuk është e rëndësishme. Çdo gjë justifikohet me buzëqeshjen e këtyre njerëzve. Ai nuk kalon dot në rrugë sepse e shqyë njerëzit me mirësi. Dhe urojnë. Nga dëshira pra për të vlerësuar në një farë mënyre qëllimin edhe punën e tij. Megjithatë, kjo ka qenë e rëndësishme besoj edhe për ty kur je vendosur në fillim në atë agjenci apo jo. Kush ta mund ta mendoj këtë, thotë ua kartë për të folur për gjëra të tjera, nuk kam lidhje fare. Sa perceptohet. Besoni këtë që nuk jam nëse do të kisha bërë lojë do kisha qenë vëmë tjetër, thotë. Por kështu duhet më thon gjëna siç janë. Dhe neve bëm u bë sfidë, një agjenci që u bë sfidë, tashmë është bërë një si thosh një armë fort e bashkisë e konceptit të për qytetarët në Bashkinë e Tiranës, ku besohet shumë, për shkak të gjithë parqet e lodrave i kemi ndërtuar ne. Që nëpër zona, domethënë për kalamaj, domethënë. Në lagje të ndryshme, nuk kishte lodra prej shumë vitesh. Ose fusha të ndryshme, ose domethënë çdo gjë që po ndodh në Tiranë në këtë lloj atraktiviteti, çdo gjë ka vulën dhe firmën e Agjencisë Parqeve dhe Rekreacionit. Ndjen që është një punë e bukur tani, ndoshta fillim ke qenë skeptik sepse ajo është shkëputja nga dashuria jote dhe pasioni, po themi. Un jetoj gjithjetën time kam jetuar me shumë pasione dhe jetoj me pasion. Dhe mendoj që në një moment kur stakohet një pasion, sigurisht mos më merr, sigurisht kam kuptim mjedha. Kupton? Sepse kështu jam, kështu është formati im. Këtu ka marrë shumë adrenalin. Edhe për arsyen që ndodhi që ndodhi në historinë time dhe njeriu duhet punoj diku, po dhe një dorë është shumë e sinqertë dhe shtrirë të bën që ti thjesht dhe më shumë në ti jesh më shumë kërkues, ti jesh më shumë i aktivizuar për të justifikuar çdo lloj gjëse, duket shumë pak kur ti shikon një dorë aq të bukur, të shtrirë, aq njerëzore, aq gjë në një moment kur ti je keq. Kështu e mendoj unë në historinë, sepse... Dhe kështu e ke jetuar ti, po themi, këtë eksperiencë. Dhe kështu e kam përjetuar. Por, sigurisht, kjo është një histori e cila... Kur vjen puna në profesionin tim, unë kam investuar gjithë jetën, i kam investuar... Dhe më thënë, kam ndëruar gjithë jetën, le themi. Dhe nuk është pak që ti ta lësh. Por, unë bëj një bilancë mas 3 vjetësh, dhe them, po mirë, ja, Ariani, sepse është sistem, historia, kur e keqja bashkohet shumë afër për gjuaj, sepse është e pafuqishme tek të gjuaj, nuk është se unë jam ëngjëlli dhe ato janë djajt. S'po e them këtë, do shta mund t'jem edhe unë ndryshe. Po si duket, kam një tonifikim tjetër edhe nuk di, njerëzit e din më mirë. Por, edhe si djallë, dhe si ëngjëll, unë kam të drejtë, them vetëm një gjë. Sot jemi 3 vjetë, 4 vjetë. Ku janë veprat, ku është baleti? Ku është krimtaria? Po janë dyshimet e mëdha, do të thua. Ku është krimtaria? Jo, ku është krimtaria? Ku është nuk i shërben kërku një krimtari që me touch, që do thotë ti touch në YouTube dhe nuk dhe merr prandaj edhe bie këtu. Ku është shpirti në krim? Ku janë sallat e mbushura? Ku janë? Nuk janë, Arjan? Po sigurisht jo. Po sigurisht jo. I ke monitoruar mirë, besoj në këtë periudhë ke pasur luksin të monitorosh nga jashtë. Jo ti monitoroj, por njerëzit vinë dhe thonë, po si ka mundësi më, si mundet kështu, mund t'jetë dhe dikur që të bëj qefin më. Por shumica e njerëzve e ndjejë, sepse nuk shkojnë sa. Edhe si është historia jonë, arti është, nëse ne e marrim në pjesën pragmatiste, është një si një ndërmarje, e cila ka një prodhim të vetin, dhe janë disa njerëz që punojnë. Ky prodhim, nëse do ishte privat, pavarësisht se është shtet, ashtu, deri në treg, dhe ti jeton nëse prodhimi vetë shitet dhe biletat dhe spektatorët vinë, atëherë ti je okay dhe ti merr rrogën. Nëse ti nuk nxjerr prodhimin dhe nuk të vjen njëri, ti s'do ta marrësh rrogën, por ky është një suport shtetëror që çdo vend i botës them. Mendoj për një moment që nuk do vinte njëri. Mendoj pse në kohë kur isha atje, shiteshin 10 ditë përpara biletat. Edhe unë, po, e kisha atë support, dhe unë mund të rria në historinë time që të meditoja dhe të typësha ke kalaja. Të shioja vetëm pozicionin, pozicionin dhe, edhe të në për kafe, të qëndroja dhe Shiko, të jesh krimtari, shiko, unë do të themë dhe mi gjë. Jo, kush do më të krimti krejoj. Ti mund të bësh, ti mund të shash këdo. Po ti mund të sajosh do dhe gjëje, po të kryosh. Sepse janë dy momente ku shpirti
ku shpirti bashkohet me do të thënë me formimin tënd. Mm-hmm. Nuk mundesh ti e dashur të krijosh kur librin e fundit ke abetaren. Harroje. Po harroje. Po ti nuk mundesh të jep si jesh do realiteti. Historia jonë e baletit thrathon, sepse ti mendon që je shumë i fortë në momentin se ke kërcyer shumë krimtarira mm-hmm. gjithësh. Po jo, s'ndodh, sepse nuk mund të ndodhë, se në momentin që ti do të bësh një krimtarinë tënde, çdo gjë të fshihet për të bërë atë tjetër, por kur ti s'ke kulturën, kur nuk bëhet connection, harroja. Dhe është një gjë që duket, nuk mund të fshihet. Natyrshëm për te punës tënde të përditshme në zyrën dhe agjencinë e rekreacionit, pasion yt nuk fle. Nuk është se e ke lënë për një pauzë caktuar aty, edhe ti kthesh në një moment caktuar, por ke gjetur forma nga më të ndryshmet apo jo. Me aktivitete që e mbajnë gjallë, po themi. Atëre, sigurisht që është një histori që nuk fle kur. Domethënë, dhe kur un flë, ai pasion i gjithmonë zgjuar. Vetë të rrezë varr apo jo? Edhe çam tron më shumë sepse mos lodhet pasioni, edhe jetoj dhe nuk di se do jetoj. Kupton? Edhe kur nuk është aktiv. Por un di të them një gjë që me datën 29 prill, po e them për herë të parë, sepse e zbulem gati një muaj para. Do ta them vetëm si kështu si. Sa për të ngacmuar. Aq. Me datën 29 prill është dita botërore e vallëzimit, e cila mbrohet nga, do të thosh, iniciohet nga UNESCO dhe në të gjithë botën festohet këtë ditë. Mm-hmm. Tashmë janë shtuar shumë kërcimtar në të gjithë botën sepse është një mënyrë shumë e mirë për t'u argëtuar një herë, pa dalli moshe. Mm-hmm. Dhe me zorë presin datën 29. Në Tiranën tonë, vjetë bëm një maraton 14 orë kërcim, në këtë pozicion ku unë jam, dhe si vjetë ne do të luajmë për Guinness që do të qëjmë 18 orë kërcim. A, pas këtë marrë një sfide dhe më të madhe, pra kësa herë. Por, nuk mbaron këtu. Naturisht. Ora 8 e darkës, ashtu, posë vazhdimit që do bëhet në skenë që do të ndërtohet ke memoriali i pavarësisë mm-hmm. tek parku Rinia, në orën 20, do tjetë një nga galat më të buka që ka ndodhur në Shqipërit baletit, që në historinë e krijimit. Mm-hmm. Është një vepër e cila është perceptuar trokidhjen parajs, por që këtë radhë, përveç artistëve shqiptar, protagonist do tjenë, dy solistët e parë të Lionit, dy solistët jazz, të Jeffrey Ballet në Chicago. Dhe janë dy solistët e parë të Tel Avivit, të Operës Nacionale të Tel Avivit. Do janë dy solistët e parë të Athinës, do janë dhe katër shqiptarë nga Teatri i Operës dhe tre aktorë. Pra pasi mbledhur Icon për një event të kthyer këtu, çuftu domethënë. Ky do jetë një event që nuk di çfarë thënë, do jetë vetëm një natë. Do bëhet tek. Është perceptuar ajo nga ju? Që nga jashtë, që kur do hyet jashtë dhe që kur brenda njerëzit nuk do ta kuptojnë se ku do jam. Mm-hmm. Kaq ditë them dhe jo kaq mjafton për të menduar këtë trokitje në parajs domethënë. Dhe do ju them diçka që është një gjë që kam një vit që e mendoj dhe e perceptoj, e kam ndërtuar, mm-hmm. ja kam nisur gjithë këtyre gjithë koreografi të gjithë. Si ka qenë gafshëm, besoj, apo është edhe për ta zakonshme të mblidhet gjithë më të mirët bashkë një produksion. Të them diçka se çam kanë bërë për shkak të amerikanëve, kur kam çuar për shkak këtë si din me wind transfer që i çohet, po pastaj edhe me posja çova më për më vonë që ta kishim më pastër kështu. Gjithë kim dalë ndërtova këtu dhe shkoj atyre. Në moment në kur po bisedoja, se unë kam punuar para 5 vjetësh me ato në Chicago, kur po bisedoja, gjithmonë kështu stepeshin, mershin te kasheja, dhe më thonë që do mershin parat. Dhe në moment po flasim, unë pa ditur fare në reagim, se që do më dothe, po flasim kështu. Dhe ato ka një kashet mirë, sepse janë solista, ja do të shikoni se qëfar. Janë profesionista, pra. Se qëfar mregullia janë ato. Janë kështu, do të thonë të black man si të mash do dhe kur ja çova më shkruajti pa frym do të thonë kur më tha maestro tha ne tha vetëm për këtë kënaqësi që do marrim atje tha
Neve dhe nuk do na paguash, po të paktën mos flejmë jashtë. Imagjino dhe që farë modestia. Që ato kanë një kashe, që ato një kanë minimalisht 2500 dolarë. Për një natë. Pra, ti arritet i majgjepsësh vetëm e atë gatshmimin e parë. Ose diku tjetër i kam bërë mirë, ose sigurisht që ato nuk mund t'jenë, janë koshenë që Tirana nuk jep dot, Shqipëria nuk jep dot 2500 dolarë, po do mërë dhe t'i qka më parë. Nuk kanë dashur t'a humin, po themi, por, një edhe spektakët të kësaj natyre. Sa do i mritur t'jesh si artist, ka disa momente ku ti do t'jesh diku në një gjë që të të rejsh, apo jo? A i ka bërë një strukturë tani që nuk më duhet fare për të bërë në Amerikë, jo? Dhe nga e gjithë pjesa që unë i kam quar atit, a i ka bërë një nga këto, që nuk e di si bënë prerë me këto kompjuter, dhe a i gjithë ditë kanë zirë një logo që me 29 prill jam në Tiranë, dhe e kanë ndërtuar tani me sekuenca sekondash, dhe jo vetën e vetë. Po vetëm lëvizjet, që unë i kam quar, dhe për shumë, 3 sekonda lëvizjet, dhe këtu ku mbaron, kjo fillon, e poston të nesër, men. E poston të nesër, e ka bërë si një proces për të mbajtur njërësit të nëreqër, dhe i them një nathë, se më thotë shikoj, se jemi dhe friends, naturisht, më thotë shikoj, po që në cika ti, shumë rëndësishme, sepse njërësit, po presin të gjithë funda, do miqët e mi dhe amë, a më nëzire një, dhe kjo është pjesa jo, dhe më thotë, kjo e përdori për vetë në vetë, kurse, për të në tira amë. Edhe të dashur, një farë mënyre, të me ndohesh pak, apo jo, Arjan, që produkti që do cilësht të lëshej, apo jo? Edhe në këtë fas, por të realizoshet në park, besojsh dhe një mrekulli më vete kjo, apo jo? Jo, kjo do të realizohet në brënda në salë. Brënda në ambjent të brënda. Kurse, për Guinness është pjesa tjetër, do të ndërtohet, nuk të parkurinia fillon në orën 7, baron në orën 5 të mëgjesit. 7 të mëgjesit, baron 5 të mëgjesit. Logaritë një të jeni tur një 3, do më thënë. Janë njërës të veçanë, do të që vinë, që janë që qëllojnë në rrugë, dhe mund të marrë dhe themi një zjarë, një ngrotësi, dhe më thëmë... Edhe një spektakl ndryshe. Të kësaj natyre... Sigurisht, kurse kjo pjesë, kjo është e futur brënda kësaj logikës e kësaj feste, po shtetë gjemë, është komplet të gjemë, s'ka lidhje... Do duhet a presi me shumë ndje, pra. Një mrekulli të kësaj natyre që do t'vi në futur muaj të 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 Unë kam shumë fëmijë dhe është në që vëse pa fundë, kuptonë. Qështë edhe përgjësia është më e madhe. Kushtë e në këtë kjo është një dashurie e cila më shëndezur shumë, ka disa kohë që shëndezur, ka filloj, kë është në pikën e vlimit, dhe do doja që sa më shumë njerës të menin pjesë në këtë vlimin, në këtë stërkallën, që do jedhim e datë 29 këtë dashurie. Ka plot që i ka marë mali për... aktivitetet që ti ka realizuar zhdo ere dhe ka një loj këshu. Kur bëra para një vidi, për shumë që bëra penetrimin e shpirtrave, njerëzit u munduan dhe më thonë që të disa e këshu, dasha kegjës që thonë, e mëse, po të shkosh ati, ati është në pornografi, është kështu, është ashtu. Unë mundova që të bindja njerëzit dhe këshu. Dhe kërërën, s'ka problem. Kërërën natën e parë, shte sala e mbushën në mënyrën akademike, plot, që të cilin vëndin e vetë, të që u bëtë këtë teatri kombëtarë. Dhe më thonë, ato sy kishin, një person kishtë arme 8 sy. Dhe kur doli, si duke t'i tha njerës, nësë kisha më kod njoftoj atyret. Dhe të nëzme, bëhet këtë atri, po prapë aty, shfaqa. Dhe shfaqa fillon dhe në orën 8, dhe filloj në orën 9:10. Sëpse më thoshte në drejtori i atri, thoshte firmos këtu, që po t'bizë të atri mrena, e mati përgjësin. Thoshe, po si t'a paguion? Po si leshit më njerësit më e mrena, unë s'kam... Po, komandoj në këtë pjesën. Dhe imaginojnë, të imaginojnë kush dojnë. Imaginojnë që varështu së gjë për ty individualisht. Kurse kjo, pas ka që unë filloj dhe jetoj me këtë, shumë bukur, për mua më mbajti një vit gjallë, që sa një dhe kjo historia tjetër, kjo dhe jetë kisha 700 vënda, nuk e dhja gjash që sala kishës, nuk e dhja sësë, që ashtë që ndukët. Do vi shumë keqë për ato që mund të shofin dojtë. Do jetë një shpirt... është për diku i humbër midis dashurive, diku i trishtuar midis padrejësive. Nga i në skundot për përzirin e pjesve? Ska mund të këshuar. Apo është këshu momentale? Jetoj dhe më thënë, gjdo moment i imi dhe kur më bisedoj, i kam në një bised 10 minut, që 3 minuta si jam e 2.
jam shumë. Je në ajër, domethënë atë. Fillon sepse më fiksohet diçka. Për shembull, në këtë radhë, për shembull, gjithmonë unë më pëlqen shumë Rita Petro. Kam nxjerr një libër shumë interesant, aty poshtë aty poshtë këtë set live është ajo që unë jam, kam marrë një kështu po, kënga e turmës. Pa. Fantastike. Po fantastike. E kam pasur vetëm para disa ditësh që më tha për këtë libër. Ja dhe për shtypjet, më erdhën dhe për shtypjet. Po fantastike, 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 një varg brillant, një varg larg këtyre skemave që por një varg që nëse të ngel, nëse të ngel fjala e parë, të ngel presja, të ngel pika në mendje, që të jep shumë ngacmim. Është fantastike, shumë moderne. Gjen edhe ngacmime të kësaj natyre, sigurisht, pra, është ideja. Sigurisht, po sigurisht. Edhe nga artist, pra, nëpërmjet kolegësh, nga njëri tjetri, se do të kuptojnë këtë pjesë, nuk është se gjithçka vjen nga jashtë, nga frymëzimet atyre. Nëse andej. Nëse nuk do kisha menduar këtë do, pse disi do dhe me shumë optimizëm. Më pëlqen shumë edhe kjo puna që bëj tani sepse gëzohem shumë që njerëzit njerëzit e prekin është pasive, popullore, e prekin bukurën, e prekin të mirën, e prekin marrin kënaqësinë, thonë ato fjalën e mirë pa ditur kështu dhe eksitohen pafund. Ëh. Në kuptimin e mirë të fjalës dhe ka një eksaltim pra. Eksaltim, po, eksaltim, hajde, s'ka gjë. Megjithatë, besoj ke shumë projekte, edhe pse sapo ka nisur 2017-ta, ke projekte individuale të kësaj natyre, por natyrisht edhe me këtë agjensi apo jo. Unë kam të ne do të ndërtojmë. Shiko, e para njëherë është që u bë teatri i do të thonë po bë teatri i hapur që në tek liçeni. Tirana fiton një skenë për 1620 vete. Spektator të ulur. Të ulur, po. Është me të gjitha formatet, me të gjitha platformat që aty mund të ngrihet një opera, një balet, një teatr, i çdo lloj përmase. Domethënë nuk them që është si e Veronës, si amfiteatri i Veronës, por është një amfiteatr që nëse ajo zë rreth 2000 veta të ulur dhe me një platform që është skena rreth do thotë 15 me 12 ja mjaftueshëm për të realizuar çdo gjë në nivelet tona. Dhe aty është e bukur është sepse nga që janë bërë këto aktivitete, është një spektator spontan, por që tashmë është i mësuar që ti ke në çdo lloj aktiviteti që të bësh ti ke një spektator, do të thonë ti ke sallë ose ambientin e ke të mbushur me njerëz. Siç ka një lloj sigurie, pra ja kam letur që i keni kushtuar, po themi rëndësi dhe vëmendje krijimit të kësaj hapësire apo jo publike. Po, absolutisht po. Dhe që do jap një tjetër jetë. Shikon, unë imagjino se si do të vlojë. Bëm si vjet 14 marsin, ditën e verës. Ditën e verës. E bëm dhe vjet, unë sa kisha filluar vjet. E bëm dhe vjet, aq sa u ingranuam, sa u updetuam, domethënë me logjikën se ku do shkonim. Pak njerëz, kishte goxha se ditë kështu pushimin si fjalë. Unë nuk di të them, se unë nuk e kam frekuentuar shpesh herë këtë lloj feste. Po thon njerëzit që punojnë aty. Që kanë lokale, që kanë gjëra të tjera. Po e, po ti nuk mund të ndodhë, thëmë. Ne kishim bërë plot aktivitete, do të thonë, çdo 30 metra në distancë lineare, kishte aktivitete të ndryshme, kupton? Dhe ajo zgjatet deri në orën 5 mbasdite. Por njerëz dhe frekuentim të asaj natyre. Pra kemi etje për të tilla terrene apo jo? Po sigurisht, po sigurisht. Po sigurisht. Gjëra sa më të bukura, është edhe për tani në periudhën kur hapet edhe koha. Edhe përpara aty ka qenë, sepse gjithmonë bëj debat me ato atje. Po më mirë, dakor. Ky liçen ka qenë aty përpara. Këto gjithë ambientet kanë qenë aty përpara. Po pse nuk është bërë? Po pse kaq as ne s'kemi lekë? As të s'kemi asgjë, ne jemi një sosia do. Nuk keni buxhetet më dha, për të paralelizuar pak me atë që pretendohet. Absolutisht që po. Se mund të ledohet që këtur janë të buxhetet më dha, për ne po i bëjnë edhe këto gjëra. Po jam po them, nëse unë kam bërë, nëse ne kemi bërë 220 aktivitete, e kemi bërë me 1 milion e gjysmë lekë të reja që do thot 15 milion fonin, ndryqim, gjitha aksesorë. Pra me sakrifica, thjesht për gjetur buxhetet, apo 15 milion, më gjeni një shmim real për të bërë një aktivitet, me, dhe stage i futë brënda, për të bërë një aktivitet, ti nuk e gjenë do të një foni, sëpse aqë kushton, realisht aqë kushton, nuk e gjenë do të një foni pa 1 milion e gjysmë lekë. Vetëm fonin, po pjesa tjetër, do më thonë një aktivitet në kosë normale të të shkon 3 milion lekë. Tani, me 3 milion lekë ti bërë vetëm 5 aktivitete, unë kam bërë 200. Se me 3.15 kisha.
Ja, do të një llogari të thjesht mjafton të bëni për të kuptuar diferencën. Çdo kush do thotë po ky që ka një budalla, që s'e pa të shohë. Ja, energjia dhe dëshira e mirë, apo jo. Po ta thonë, rëndësishme është që ato kanë ndodhur, pazari nuk e kanë prishur asnjë. Këto mundësira kanë pas, po të kishin pas mundësira më shumë. Meqëse i limitet vitet, do të ndodhin keni besoj plane apo jo? Po sigurisht, njerëzit, do të thonë, këto mundësira kanë, po nëse do kishin mundësira më shumë për të qenë më shumë lekë. Do të kishim marrë, do të kishim pak. Po këto kemi gjetë kështu hapësirë për edhe në bashkëpunim. Ka funksionuar. Pa erën kur i kërkoj. Kuptojmë që ka një dëshirë të mirë dhe një vullnet për bashkëpunim për të bërë kështu. Domethënë, nëse çdo gjë në këtë botë, çdo lloj gjë, po çdo lloj gjë nuk mund të realizohet dhe nuk mund të bëhet dhe nuk mund të presësh që të ketë gjithçin mbitor nëse nuk bëhet me dashuri. Vetëm kjo është që mungon. Në çdo punë që ti e merr, po qoftë edhe ku diun për të pastruar një celular, po qoftë edhe për të prerë, nëse ti nuk i jep dashuria saj dhe të çon dashur, harroja më, po do bësh çdo gjë mbrapa. Vërtet është. Mirë, do të të presim sërish në fund të muajit prill. Besoj. Për të folur, le të themi konkretisht, ndoshta mbi një proces që cili ka nisur tani, por do të konkludohet atere me këtë aktivitet të turnit të tretë, por shumë të veçantë, për një rrugëtim, le të themi. Megjithatë, unë të uroj suksese. Faleminderit Arjan që ishe me ne sot, ndave disa momente nga përditshmëria, nga pasioni edhe nga ajo që mban gjallë Arjan Sukniqi. Shpresoj mos të keq kuptuar gjithë historia e kësaj gjëje, por do të ishte një keq kuptim, por çon si ka. Ishte një, do të thonë, një thonje që gjithmonë isha shmangur gjatë gjithë kohës të një viti, sepse nuk dija që do thoja, sepse nuk disi do ishte reagimi njerëzve, dhe prandaj shmangesha nga televizion, nga të gjitha gjërat, por kur pam që funksionoj, atëherë jemi më të qetë, më thëmë, në gajdo historie, pa diskutim. Faleminderit, një ditë mbarë të uroj, edhe shpresoj që kjo biset këtë ardhur këndë, që më dhe te kju shumë realiste, edhe duke të reguar proceset që ndodhin çdo ditë, në fakt edhe duke i shpjeguar, por edhe duke i dhe një lloj shpjegimi atyre mendjeve dashakese të skeptikëve, që shumë mirë që janë, në fund të një shtysë e fortë.